Basquia, tu vite soi ai ce ca ai crietari. Tu vite și coi că tu. Se ne vemi a tine, nu cu crietari că tu. Ce do ti sota io tietra, per care do a un? Cam de un alde te mea. Eu mă suai moti se mutoi na to. Vetem seranda nu ca bera singe. Vetem ne rom de seranda zemi 4 lugă până avdezi fminga toti. Nu ca interesim na shteti, na bashkia, na te gjith organet. Na kjo jemi lën këtu. Apo pse jemi të zineve s'na... Bëjnë dalime raciale këtu, bëjnë dalime raciale, trok, mua beti. Bëjnë dalime raciale këtu. Unë janë në i gjendë të kegje, po ka zemë bujarie si kryetar bashkije, le të vitë shikoj gjendën si me shpi. Unë nese do ma karamajte mi me gjigron, do vete për para bashkije. Dë marri masa tani a i bashkis të vi këtu të nashoj se si jetojmë ne. Ose prindirëshe nese në mëngjes, do bëjmë protest para bashkis. Do bëjmë para bashkis të marrim batanie, morem e fëmi dhe me...